tjetër, po takohemi pra bashk në Lulisht të Mbuçaj, ku vazhdimisht po ju bëjmë prezentimin e llojeve të ndryshme të luleve, shkurreve dhe drojeve dekorative. Për sot kemi zgjedhur që t'ju prezentoj një miks të shkurreve apo edhe drojeve dekorative, të cilët mund t'i mbjellni në ambientet e jashtme të shtëpive tuaja. Fillimisht, do me thoni, kemi këtu të ekspozuar një pjesë me droj dekorativ, të cilët janë në format të ndryshme. Këto e kemi llojin ilex krenata, do me thoni është në një formë kurore apo koke, e cila në pjesën e poshtme nuk ka degzime, kurse vetëm në pjesën e sipërme. Është njëri prej llojeve i cili kërkohet shumë, sidomos tani kur është koha e përshtatshme për mbjelljen e tyre. Ju qaja u kry. Në këtë pjesën këtoj kemi të ekspozuar llojin e buksos bonsai, një formë shumë dekorative të cilën mund ta mbjellni në kopshtin tuaj, por gjithashtu mund edhe ta vendosni në vazo të ndryshme. Kopshti tuaj nuk bën që ti mungoj edhe lloji i lejlandit, i cili është me formë të ndryshme. Ka formë spirale, ka formë top-top, ku njëra për i tyre është, domethënë, ky lloj këto, e cila i ka, domethënë, këto degzimet në formë topi, të cilat vazhdimisht duhet të krasiten dhe në këtë mënyrë japi një pamje të mrekullueshme në kopshtin tuaj. Gjithashtu i kemi këto llojet spirale, të cilat i përmenda. Llojet spirale mund të jenë me ngjyra, domethënë me ngjyra të ndryshme, mund të jenë me lloje të ndryshme. Këtu e kemi llojin ilex. Domethënë është një formë spirale e cila do të duket shumë bukur në kopshtin tuaj. Gjithashtu është lloji i Arizonave, për të cilat kemi biseduar edhe më parë. Pra këto janë disa nga llojet të cilat mund t'i vendosni në kopshtin tuaj, në vazo apo edhe direkt në tokë. Këtu në këtë pjesë, domethënë, kemi të ekspozuar llojin e Picea pungens kuror. Edhe kjo gjithashtu një formë mjaft e bukur, mjaft dekorative, një ngjyrë e mrekullueshme e cila kur të mbillet në këtë kohë vazhdon në të njëjtën ngjyrë gjatë tër vitet. Ky pra ishte lloji Picea pungens, vazhdojnë tutje me llojin tjetër, i cili gjithashtu është një formë në formë topi. I ka këto zgjatimet, është një lloj lejlandi në formë, domethënë, topa-topa, e cila po të mbjellet në kopshtin tuaj do të duket shumë bukur. Pra për sot kemi zgjedhur, domethënë kishim zgjedhur që para jush të bëjmë prezentimin e disa prej formave të drojve dekorativ, të cilët mund t'i mbjellni në kopshtin tuaj apo edhe në vazo duke i lënë aty për një kohë të gjatë. Këto janë të gjitha droj dekorativ të cilët janë shumë vjeçar, do t'i keni në kopshtin tuaj për një kohë shumë të gjatë dhe besoj që nuk do të zhgënjeni nga pamja që do t'i dhurojnë kopshtit tuaj. Kaq kishim për këtë javë, juftojmë që të na ndeshni prapë javën tjetër, këtu ku do t'jemi sërish këtu.